mund të jetë tokë, banesë apo çfarë do objekti tjetër. Por krejt zyrtarët shtetëror që mbajnë pozitë tash apo kishin një të tillë nga viti 2008 e këndej, do duhet pa tjetër ta justifikojnë. Kjo pasi të mërkurë në Komisionin për Legislacion u miratua në parem projekt ligji për byron shtetërore. Rastet kur ajo pasurin nuk mund të justifikohet, atëherë i propozon gjykatës konfiskim të asaj pasurie. Nga LDK të cilët u pajtuan me projekt ligjin, hallin e patën të ndikimit që mund të ketë politika të ky institucion. Edhe për këtë dha sqarime Ministrja Haxhio. Ky institucion nuk do të ketë kompetenca e tuse për verifikuse. Dhe edhe drejtori nuk besoj që mund ta kesh përdor detyrën. Por Hajdar Beqa i PDK-s ka vërejtje. Nëse dikush e qon këtë ligj si tërsi, gjykatë kushtetuese kjo vjen kundërshtim plot dhe nuk hin kur në funksion si tillë në sistemin e drejtësisë. Këtë e mohoi Ministrja Haxhiu, e cila tha se në këtë proces nga fillimi ka qenë e përfshirë edhe shoqëria civile. Kjo e Bashkëpartia Akudimal Basha përmendën edhe frikën që mund të kenë zyrtarët nga biroja. Unë frikën nuk mund t'ja heq askujt.